Ministri e Shëndetësisë Ogir Manastirliu ka publikuar mesazhin e mjekës së Spitalit COVID-2 Shef Qendroqi Alma Cani. Cani është referuar rasteve në rritje nga koronavirusi dhe u bën thirrje qytetarëve që të vendosin maskën dhe të ruajnë distancimin social pasi spitalet po mbushen. Çdo ditë shikojmë raste që po shtohen. Çdo ditë shikojmë shpërndarje të virusit. Çdo ditë po shikojmë numrin e shtuar të pacientëve në spital. Kërkojmë ndihmën tuaj. Zbatoni rregullat, boni kujdes, distancimin social e për më tepër vendosjen e maskës. Nuk duam të shikojmë në ambientet e spitalit për të mbajtur maska të tjera, maska të oksigjenit e për më tepër asistencat në terapitë intensive. Ndaj, mbani maskën, mbroni jetën tonë, tuajën, timen, të gjithve ne. Në fakt vendi jonë po përbat ditët e fundit me një numër të madh rastesh të infektuarësh dhe vdekjesh.